rikthyesërisht në transmetim pra në këtë emision të fokusuar tek turizmi me prag fillojmë të sezonit të pikut sezonit turistik shqiptar edhe pse këtë vit duket se turizmi ka qenë i pranishëm edhe në atë që quhet jashtë sezonit, pra edhe në muajt e dimrit ka parë turist, ka pasur restorante të cilat se strukturat hotelire më të vështira, por restorante të cilat mbylleshin, sidomos në zonat e bregut të jugut që mbylleshin në dimër që këtë vit për herë të parë kanë qëndruar edhe gjatë dimrit për arsye të numrit të turistëve ndoshta jo me një fitim por për të nxjerr shpenzimet e tyre, pra për të arritur të mbajnë një vazhdimsi gjatë gjithë vitit. E ndodhur në një prej pamjet e Shqipërisë tani që vjen nga reklama, fakti që Shqipëria ndodhet midis Kroacisë, Malizi, Greqisë dhe Italisë, katër prej vendeve më turistike të botës, nuk ka shans të shpëtojë të qenit një vend turistik. Pra jemi të dënuar të përballojmë turizmin si të ardhmen e vendit, pamjet janë të manishme, është padyshim. Një prej vendeve më të bukura që bota ka, një vend në cilin ndërturjen midis malit dhe detit ti mund ta realizosh në pak kohë, ti mund të jesh në llogaran 1100 metra lartësi dhe për 15 minuta të zbresësh në bregdetin Manitës të Jugut ose 15 minuta në zonën e Vlorës, ti mund të jesh në Velipoj dhe për një orë të shkosh në Vermosh, të shohësh një nga leqet e Hotit dhe në zonën e Vermoshit dhe të shohësh një nga natyrat më të bukura që mund të jesh, ti mund të jesh në liçenin e Pogradecit në zonën e Korçës dhe për 2 orë, 3 orë në për një prej pyjeve më të bukur që Shqipëria ka, zonës Gërmenjit, të dalësh në Përmet, në Gjirokastër dhe në Saran, pra rrallë një turist mund gjej destinacione kaq të afërta për të udhëtuar dhe për të pasur pra mundësinë që të gjej. Cili është problemi më i madh që kemi me turizmin? Vështirësia më e madhe që keni ju dhe ku ndjeni ne për zonën, ku ne jemi, në zonë rurale, normalisht si gjitha që ishin dhe personeli ka ngel gjithmonë të tjerat. Zona jonë është pak e përgëdhelur në investime, ka goxha, është mirë, nuk ka ndonjë problem. Turistët gjenden mirë, ne nuk na asin, vetëm linjat urbane, kjo është e pika me dobët. Në gjithë ta që kalon në recepcion në mëngjes, kur unë përballem me turistët atje, çfarë është autobuzi, kur kalojmë, detyruemi dhe vetë, kjo është që më çalon mos unë jam në mal atje, që bëj dhe shërbim falas, për t'i shoqëruar. Kjo në fakt është e patolerueshme, në palas apo në oriku. Orar fiks, vend fiks, këto të tjera. Që të nisen si në çdo vend botë, njeriu s'do të humbi minutin. Aty niset kur mbushet furgoni, hajde të zgjedhje ta gjej furgonin. Të kishte disa autobuza të loguar të bënde pak ndryrje, flas. Një ide ime. Ose të autobuza të loguar, ndoshta edhe të kishte të qartë të transportin. Pra transportin e keni problem, dhe personeli është problemi. Po ne investojmë vetë. Ne personelin familja, shok, miq, familjar, ti i di si funksionon. Njerëz të dashur aty na vinë në një gjë më vështirë, shumë lokale ku qëllon të ndalojë, nuk është se unë rri shumë lokal, po kur qëllon, shoh që ndrohen kamarierët çdo vit. Po, ti në botë mund të thesh mas 10 vjetësh gjen të njëjtin kamarierë. Po si drejtues atje kam gjetë një gjuhë të përbashkët të nuk tregojmë shumë dhe arrogant, kam më përpara kam qenë pak dhe më kërkues, tani filloi e kam zbeur pak. Se ti ka. Është drejt kjo, e dyta po ikën ai të heq këmishën, po e dyta punoj vetë. Dalë vetë në front, si djali atje se e admiroj se kam shkel. Dalë në front, bashkë delë mamaja, delë motra, jemi të gjithë të shpisë. Edhe kamarerët i letësojmë sa do pak, nuk i shtrëngojmë në limite. Jo, pa tjetër, po për t'i pagu, i paguni mirë? Po pa tjetër, rogat janë të mira. Janë të mira? Po, të kështë. 700 euro me pak ta. 700 euro me pak ta? Për kamarerë, po. Pa bakshishet? Pa bakshishet, bakshishet janë tyra. Po sa i shkon me gjithë bakshishet? Kap 1 milion e gjysëm, po njerë. Një milion e gjysëm. Po, ata dhe jetoj një zonë që kostot i kanë për të klirë. Ata janë aty dhe me fjetinë, ne i kemi... E paguan dhe fjetinë, një paguan ti, e? Po, i kam unë, në struktura tona akomoduse i kemi reguluar aty. Një milion e gjysëm, nuk është rogë e vogël. Janë edhe është sigur të kjo se unë e shkel vetë, se janë vetë në front. 1500 euro... Po, pëse duhet i kje, se edhe po iku në Gjermani, po të paguaj shpinë, po të paguaj transportin, po të paguaj shpinë. Se edhe unë bëj sondazhe. Edhe unë bëj sondazhe, merrem shumë pyetje. Ne provojmë edhe kthehem. Kthehem prapë. Kthehem, po, një pjesë kthehem. Po ikin sa për të provuar. Arbër, dhe ti e ke këtë problem? E njëjti problem është. Çështja e largimit është bërë si moda në trend. Po, na ka ndodhur që kemi dëgjuar që ikin, arrin pa kohë vin. Edhe po problem është. Po se kjo rrok, po shkoj te 1 milion, 1 milion e 500 mijë. Të njëjtat pagesa janë. Jetën të paguar. Ushqim besoj han aty se nuk besoj se ata shpenzojnë. I bie që ato janë para neto me një shpenzim, por në botë ti do paguash shpinë, do paguash transportin, do paguash shpenzime taksa që janë. Un kam pas koleg të mirë, unë shoj koleg duke qenë se punoi që janë rikthyer edhe kanë ardhur me qef në punë, prapë. Vin prapë, po janë rikthyer. Çfarë po më thotë atë nëse? Çfarë po më thoshë Bledar? Edhe me fjalë ikin e provojnë pjesën e emigracionit dhe kthehen përsëri
këtu me fjalë dhe vinë prapë punë. Po, vinë përsëri sepse shpenzimet i kanë ku shkojnë jashtë shtetit i kanë më të mëdha se sa i ngel fitimi. E, po pastaj ka një problem tjetër. Disa ikin për fëmijët sepse i shkollojnë shkolla më të mira. Po. Ikin sepse mendojnë se familja është tjetër që kanë më të mirë se do pastaj duhet i bësh të gjithë llogaritë e përgjithshme. Po, kemi probleme të drejtë. E kemi problem pak. Po, ne që kemi kështu dhe biznes sezonal sepse edhe unë shëngjini gjithë zona bregdetare ka dhe një problem dhe më të madh se të gjithë tjerë, sepse është ne po flasim për biznes sezonal, domethënë dhe punoj si tam për shkakun. Nuk i bani dot gjithë vitin. Po s'mundi mbash gjithë vitin, domethënë bota ka zgjidhur. Sa punojës ke fatos? Unë aktualisht kam 280 punojës që i mbaj vetëm për t'i pasur gjatë sezonit, sepse në sezon vetë 5-600. Dhe 5-600 shkon sezon? Dhe tani i mbaj 250 sepse kam do t'i mbaj edhe dhe domethënë e vërteta është që në biznesit i hoteleve në Bregdet është e garantuar që nga tetori deri në fillim të majit as domethënë gënjen që sot fitojmë. Do të thonë ose punojmë familjarisht e fitojmë diçka. Hotelet në Bregdet e kanë të pamundur. Po, që të pretendoj. Unë pretendoj se kam më shumë punë nga të gjithë hotelet në Bregdet. Pretendon të mbash shpenzimet e tua. Dhe duke pasur 280 punojës domethënë kam pothuajse të pamundur që të fitoj lekë, sepse domethënë ky është një rizë, domethënë zëri i mirë rëndësishëm i për punojës, përse i përket punojës, por ka të tjera ke drita, ke ujë, ke gjithë shpenzimet e taksa të tjera dhe është e pamundur domethënë që hoteleria e Bregdetit të fitojë jashtë sezonit turistik. Detyra është që atë që keni fituar gjatë sezonit të lartë tash përdorësh për të për pagesën e stafit. Po patjetër Lisa, ajo ndodh në vende të tjera të botës. Në fakt në vende të tjera të botës ka dhe subvencione nga shteti për këto lloj punës që janë punë sezonale. Pra në qoftë se neve kemi një sezon 6 muaj, na duhet punojnë si 6 muaj tjerë, ne praktikisht e paguajmë atë vetëm sepse duam ta kemi aty dhe ta rrisim në karrierë deri sezonin e ardhshëm. Po. Dhe kjo gjë nuk është e ka asnjë lehtësirë fiskale nga shteti. Për këto lloj paga. Po problem personeli keni problemin më të madh? Në fakt personeli nuk është vetëm çështje paga, ajo që u bisedua, paga e mirë, është dhe mundësia që ti i jep për të rritur në karrierë. Për personelin nuk është është problemi jon më i madh, sepse te ne stafi trajnohet. Marrin një pyetje kam këtu, nëse ti shkon në Itali, në Kroaci dhe në Maldzi, po marr vende kështu, se në Greqi po. Ti shek kamarier që janë moshën 50 vjeçare, 40 vjeçare, ka dhe 60 vjeçar që të shërbejnë që ndërkohë në Shqipëri ke 25 vjeç e poshtë. Ne na fillon problemi që të arsimi, sepse neve nuk e promovojmë turizmin për studentët. Është si e ullët të punosh kamarier. Konsulat e ullët, e? Po s'ka asë një punë të ullët në botë, vetëm puna nuk paraqyqohet. Neve duhet që ta promovojmë qytet shkollat. Qytet shkollat neve turizmi përbën 3-5 të rritjes së GDP-së të Shqipërisë. Kështu që ti duhet të fokusohesh aty, gjithë që në shkollë duhet të jepet baza për të shkollë. Ka një kosht në milion. Turizmi është punë e ulët, që kamarierës duhet punosh. Jo, po, po, duke e tha mirë, vetë se të fillosh ta një kosht në milion. Puna do filloj si recepcionist që do bësh menaxher hoteli, ai e kupton që gjatë shkollës duhet punoj si recepcionist që kur të mbaroj fakultetin të bëhet menaxher hoteli. Unë kisha një takim me studentët e Universitetit të Vlorës që mbaronin masterin dhe në bisedë i pyes që pse nuk vini të filloni? Dhe tha, që punë do filloj? Ta është normalisht, gjdo punë do fillosh në bazë. Pra në recepcion, apo kamarier, apo ndimë zgushënjerë. Dhe më bë përgjigja që, unë kam bërë 5 vite shkollë, nuk mundet që të filloj si recepcionist. Është e hapur, hajde mund të fillosh dhe si menager, por nuk mund të dish më pak se ata që kënë varsi. Absolutisht. Nuk e kuptojnë ata që qëndru shpërja në profil. Arbër, cilë është problemi i masë, veç personelit? I ke marë turqë më duke të be? Po, unë kam turqë, kam marë tjerë dhe dy tjerë shtesë. Pra turqë? Po edhe Marina ka pasa egyptian ca komba i mund që punoni. Ne kemi dhe turqë, italian. Dhe turqë, italian, që punan? Ne së presë ka Maroku për pastrimin e hotelit. Do të zhidim, këte sezon në jemi detyruar të zhidim shumë probleme, është faktikisht, do më thëmë, po do shtrëngojemi vetë, vetëm që pakën ata persona që nga rezervuar që do vinë, dalin të knajë. Po mirë me ti mund shtërgojsh të sezon, po që është jarë si do shkoja fat gjatë, se nuk është zgjidhja për të kaluar një apo të sezon e se shtërgojsh. Problemi është që post ndërtove strukturë, nuk përbalon të turizm të organizuar. Dhe dikush, ishe shumë një person me njoje shumë të mirë turizmit në botë, që takova për disa kohësh Paris, më tha që ju nuk kemi asë një turizm për klient të mesëm e lartë. Keni turizm për klient të mesëm dhe të lirë. Do të thënë një klient mesëm e lartë nuk ka ku akomodohet
dhe nuk ka dot shërbimet që ai është mësuar të ketë në botën e Shqipërisë. Dhe fakti është e vërtet kur e. Tani ka filluar. Mendoj që është një rrugëtim që do ta bëjmë të gjithë sepse çfarë tham, jemi 10 vjet në industrinë e turizmit, sidomos hotelerinë e Bregdetit, 10 vjet çare, domethënë jemi në fillim, do të 10 vjet s'është asgjë për turizmin. Po dhe i bie që normalisht ne jemi në fazën fillestare, jemi të lumtur që kemi kaluar nga niveli i ulët në nivelin mesatar, domethënë. Dhe do të kalosh te elitar, do të kalosh patjetër do të bësh të rrugëtim që të mbrishte elitar. Do shkoj Fatos, do ketë patjetër sa thamë janë shumë struktura të mëdha që domethënë po bën sidomos në jug të Shqipërisë që do jenë të niveleve me gjithmonë 4-5 yje, por janë në fazën e ndërtimit. Ka vetëm 3 vite që kanë ardhur vendet. Dihet që shumë struktura hoteliere do ta them edhe këtë që janë nga arkitekt më të mirë domethënë në ndërtim po në projektim. Në projektim, por ende domethënë se shqiptarët akoma ne kemi konceptin që do bëjmë hotel, po çka koncept, sepse bota i ndan koncept familjar për plus 18 vjeç, koncept për sporte ujore, koncept po diun për problemi i shërbimit është një problem se unë që uftoj shumë botë dëmqillon, duke hequr Europën ku shërbimi ka probleme vitet e fundit për arsye të Covidit, problemeve, krizave, po ti shkon në Afrikë, vende që nuk kanë një traditë madhe turistike, po shërbimin e ke të jashtëzakonshëm ku shkon në hotel. E ke në nivele flas në hotelet me emër, ose absolutisht. Po ndoshta mos ata e injektojnë që në fillim e për të rritur të injektojnë. Jo, unë që është mendoj që domethënë se është jemi një komitet sektorial. Nuk po flas për Azinë, se Azia t'lë pa mend, Azia ka ne kemi një gabim domethënë të gjithë që do ta promovojmë të gjithë që po ti sepse sa po flasim që brezi i ri orientohet domethënë të gjithë duan diplomë juridik, financë, edhe të gjitha, po ti s'ke çdo zotri një as kur nuk je i zotit bësh as jurist, as financieri i Zotit. Jo, njeriu i jep shan aty ku është prej Zotit. Dhe në një statistikë që kishte, domethënë, të rinjtë europian orientohen drejt shkolla profesionale ishin 47% të rinjve europian që drejtohen drejt shkolla ishin 17.5%. E vdon domethënë, të gjithë do ta provojnë sepse se po tham që kamarieri, recepcionisti, menaxher salle, ku diun, drejtori hoteli nuk bën, nuk është një punë serioze, atëherë i bie që ne, sepse Shqipëria ne dim që ekonomia shqiptare vitet e Shqipërisë ekonomia shqiptare serioze ekonomia shqiptare më të vlerësuara kudo në botë, duke ditë se Shqipëria ekonomia shqiptare do drejtohet dihet drejt turizmit se s'ka domosdoshmë s'ka zgjidhje tjetër dhe me këtë rrugë që ka marrë besoj se shumë shpejt jo si është tani 20% i GDP-s po do jetë 30-40% patjetër. Munda, cili është problemi? Janë këto problemet që thanë edhe parafolësit, por nuk mendoj që personeli është e para, për mua unë jam futur para.